Kajak e mësio, Fatmir? Me morë gjoku në vlaut. O, pa si shoqë. Ma bre, Fatmir. Po, apo dën milion edhe thmin e ty në jetima? Nuk kam mund tjetër. O, pa si shoqë. Kur e niva djolin e vlaut, tu e përmen bobën e vetë. Nuk mëj më duru mua. A pe bon men që nesra dalin të vrasin edhe ty? E qka po bëhet për shuhen dy familje? Fatmir, në go bacin e kthej pushken shpi. E rrit e qatë nip që shduhet me rrit. Hajt. Hajt. Hajde. Bir. Fatmir. Çka bëj don kët pushk? Fol Fatmir. Do shta me nxirr gjokun e vllaut. Qysh. Po. Nuk kum la pas shoqë. O shoqër zoti që nuk pas kalon. O bir. Naun. Unë kam vendus me a fol gjohun familjes të mirit. Shtë do të të të.